Rumi me që doli erda në fillim dhe bërë ato. Në datën në para 12 vjetësh, ne protestuam se menduam dhe kishim fakte, kishim bindje, që ne ishim vjedhur vota. Kështu ka dhe kërkuam, kërkuam të haveshin kuti. Një, kishim arsye pse dolëm protest. Bëm grevurie, 200 veta, 60 nga ne shkum në Barela në spital. Basë nuk, nuk asnjë nga ne nuk vdiq, po 60 u plagosëm, edhe u vuajtëm për atë votën e lirë. Në kur ishim ne në protest, bën gjë më mirë të mund. Sa Berisha vajte dogji. Asgjë. Dhe ti ke ardhur aty më ke takuar më në protest. Dhe të falenderoj tani mas 12 vjetësh. Po ama, po të them prap, ne kishim një arsye pse proteston. Kurse këta dalin dhe as arsye nuk e thon. Dhe në këtë kushte ne diskutojmë nga këndvështrime ndryshme pa ditur dhe thon. Ora se del njeriu zyrtarë të thon. 750.000 shqiptarë të ikur. 430 milionë euro incinerator. 22 milionë euro. Po, dakor, dini më thoni, iki 750. Tre viktima të pavajshme të policisë, të armëve të policisë tuaj. Po ç'duhet tjetër për zotrin? Po ç'a duhet 50.000 shqiptarë? Çfarë duhet? Vendoseni hyza shqiptarëve për ç'a mundin? Jo, jo, jo. Se kjo është politika e partisë demokratike. Qof se një tjetër eksponentët e partisë tuaj për të bësh protest në një ditë kaq të rëndësishme të raportit të Shqipërisë. Me bashkëshën eksponent partisë tuaj personazhe sepse të malavitës. Gjithë bisedat që ne çojmë bisedën shumë e rëndësishme edhe për të thënë tek realiteti. Ky që po ju mikpret ju po jep portin e Durrësit për Emiratet e Bashkuara Arabe kundër çdo rregulli dhe çdo norme të BE-s dhe kundër asaj që kanë nënshkruar MSA-n me BE-n. Po të jap një arsye dytë pse mund të dilet atë ditë në protestë. Po ka me dhjetra si këto. Dhe thuash që këta njerëz që kanë këta arsye paguen me para ruse dhe janë ushtarët e Putinit në Tiranë, është i marrësh njerëzit për idiotë. Të gjitha këto janë të debatueshme.